Zeja punimit të briskagjive ka pushuar se ekzistuarin në Gjakov që nga viti 1985. E pikrisht këtë zejet, pasion e ka Durim Lama, të cilin e kishte ushtruar edhe në të kaluarën në shtëpi. E tani ka menduar që zejen e briskagjive ta rikthej në jetë, pikrisht në qashin e vjetër. A i tregon hapat të punës drejt formësimit të një brisku. Zeja e një thike, si kjo që jëmë të punu, përcaktohet për shumë faktorëve. Para është kvaliteti i çelikit, që unë mundona më punu me çelikin më të mirë që mujmë i siguru për momentin në Kosovë, që është ky. Edhe, kjo është e para, e dyta është sa po shpenzojnë për i marru një thikë. Sa po? Ta është një thikë e tjilë i merë 3 ditë ose 4 ditë. Kove të fundit i ku marrë dhe disa bajisë e tjera, një grand për komunës, që mujmë i shpitu pak procedurë, po marrin kohë si janë punëdore gjitha. Asë një thikë nuk e bojmë njëjtë me tjetërën. Punëtoria e Lamës do kryen edhe funksionet të tjera, dhe në të njëjtën kohë, brisqet e kësaj punëtorie do jenë të regjistruara njëjtë si blerësit e saj. Përveç që i prejmë thikat e kasabe, i prejmë edhe teja të sharës, edhe briskat formave ndryshme, të maqinave ndryshme që përdorin, për me prej letere që përdorin, në varë për mënyrë shka punën maqina, edhe se cila shumë maqina kanë briskat që prejmë shumë sanë ndryshme, jo nuk është vishë thika ose një teja sharës. Kretë që ato i prejmë. Thikat do t'jenë me numër sërik, edhe gjdo person që e ble një thik duhet më identifiku edhe më regjistru si klient që e ka ble thikën. Lama me krenari pohon se zeja briskagjive është më e vjetra. Tash, njëri, prej formimit njëri dhe ka pas vish gurin edhe shkopin. Momentin që mundu mi bo gurin me maje, për më prej të shka pisa tërshit o kërë zanat. Orë qa si vjetër. Mëj me thonë baj vjetër se këtë zanat e tjera. Se asin zanat nuk punohet pa pas një te, për më mi krypë punë. Si pas Lames, grantët e ndara tash se fundin nga komuna Gjakovës, ku edhe vet ishte përfitues, janë të mirë se ardhura, por a i mendon se shumë zanatin ngurojnë t'i thejnë zejeve të vjetra, përshka këtë mungesës e klientelës.